protesta nuk dihet nëse përfundon këtu me këtë fjalim apo jo. Ata kaluan përpara parlamentit, nuk qëndruan, nuk do të qëndrojnë me sa duket, sepse një protest e till, Zoti Berisha ka paralajmëruar se do të zhvillohet pikërisht të hënën, ditën kur zhvillohet seanca parlamentare, por nga ai shesh aty, ai kërkoi dorëqen edhe të ministrit Çuçi, përveç dorëqes kryeministrit Ola, më dëgjon? Rama, po, të dëgjoj Klodi, jemi live gjithkohë, siç të thash. Në fakt, është një ndalesë radhës që po bëhet për para bashkisë së Tiranës. Zoti Berisha ka shkuar tek dera kryesore e bashkisë së Tiranës, aty ku do të qëndroj pak minuta, sikur se ka vepruar edhe në ndalesat e tjera për para parlamentit të Shqipërisë dhe ndërkohë edhe për para ministrisë së brëndshme.